të drejtën e shqiptarëve për pavarësi, për liri, po qëmë për bashkim kombëtar, ka qenë e drejta jonë më e fortë në vitin 1912. Por ajo nuk është realizuar, pa një kohezion nacional dhe ne pa një përkroje ndërkombëtare, këtë rast perëndimore. Do mendoj që ky është një mësim, jo vetëm për ne, por edhe për popujt e okupuar. Pas marrëveshjes së Daytonës që e thatë ju, ishte një sinjal i qartë që populli i Kosovës duhet të mendojë ndryshe. Atëherë ishte që ne nuk po bijem në provokime, nuk po hym luftë. Mbi të gjithë unë mendoj që ka qenë orientimi për perëndimor. Dhe politika pasore, kam thonë që e përmendë kuventin, një herë me bindje të plotë në ato debatet tona PDK LDK, dhe kam thonë mos u ndini keq. Po zëm se LDK-a që kemi qenë populli i tërë, lëvizja pasore ka ndikuar që populli i botës, bota demokratike, ta kuptojë më drejt pse po luftojmë ne. Se kemi thonë, po e përvojmë një herë çështën pasore, po e vreni që s'pëndez, nuk po krymë punë, po e bëjmë një veprim tjetër. Pra me fjallë tjerë, këtë në komplementare. Dhe unë e besoj që lufta armatosër, pa levizin pasore para prakisht, ishte kuptu ma pak, ma me vështërsi. Do të kishte më pak. Sikur ne, në fjallën populore, po e themë, nëse përvoni të azirë një problemet mirë, njerëzë e kanë me të kuptu ma shumë, pastaj kur fillon mënyra tjera. Dhe unë mendoj që këtë pjesë të kohezionit nacional, pjesë të lëvizjeve, dhe mendoj dyat kanë qenë me kohë. Edhe ajo në vitin 89 me rënien e komunizmit, 89-90, edhe kjo tjetra në vitin, unë po e quaj prej 7 marsit veçanti në 98-ën është fillim zyrtar i luftës së Kosovës, përveç paraqitjes më herët themelimit. Krejt bota konstaton autorët e ndryshëm që 5-6 marsi me luftën e përkazit është fillimi i luftës së armatosur dhe përfundimi i politikës paqësore. Dhe pastaj mendoj që kemi bën momentin e duhur. Këto kërkesa tona, këto vujtje tona, këto sakrifica tona u bashkëdyzun me orientimin përprendimore, po edhe dhuheqja duhet të pranojmë. Edhe politike. Si dolën pra që njerëzit të duhur të ishin në pozicionit të duhura? Se nga njerë merët, pra është një kauze drejt dhe merët peng nga dikush tjetër. Është vërtet, por duhet të pranojmë një fakt. Konkurenca ka qenë njerë zakonisht e ashpër, kuptimin pozitiv. Nuk ka mund dikush let në vitin 89-90 të dhuheqë këtë vend. Po dhe s'ka mund dikush letë adhëheqë ushtrinë shqiptare të Kosovës. Dhe mendoj e konkurenca pozitive, besom nëse morën vitit 90-a ka qenë njerëzit ma të devotshëm kuptimin intelektual, një kuptimin kombëtar, njerëzorë dhe kështu me radhë, dhe shifni strukturën e parë, ju keni me gjithë njerëz atje devotshëm. Në anën tjetër, 98 në shkalla sakrificës e lartë me mësimit të orientimit politik. Dhe kur i bisedoni njerëzit, kur në qenë vitet e para të luftës e shlirën para, njerëzit tonë, komunikatat e para, deklaratat e para, thëtë, ne po luftojmë për lirinë e Kosovës me orientim përprendimor dhe dhe taftojmë natën që të ndimoj poplit Kosovës. Pra orientimi në ditë e para, i kemi thonë përrendimit, dhe unë e kom me Jacques Rupnik, është një autor francez që thëtë në një rast, ne ndihmum poplit Kosovës se në dha shajat e qarta që dhe të ndërtoj një shtetë si kur vlerat përrendimore. Do me thonë, edhe lufta shqirimtare ka dhënë shenja që po e bëjmë një luftë me vlera përëndimore, po e bëjmë një shtetë në tarmen me vlera përëndimore dhe nga ata e kemi fitu përkrahin. Nëse e kundër ta, do në mendej që ka qenë, unë e kam bindin e plotë, lufta në Kosovë o fitu në kuptimin ushtarak, praktik edhe mendimin e natës, po fitorje ushtarake i ka para përëndimore.